Një shtetas shqiptar i dënuar me 32 vite për vrasje përmes një fushate një javore në TikTok, mblodhi 101.000 euro donacione. Eugert Miriza, i njohur në rrjetet sociale me pseudonimi Babale, u përfshi në apelin për të ndihmuar një vajzë të sëmurë. Në përshkrimin e GoFundMe, thuhet se Brikena, një vajzë shqiptare vetëm 13 vjeçe, po përballet me një sfidë të jashtëzakonshme shëndetësore që rrezikon jetën e saj. Ajo jeton me baban, gjyshërit dhe tre motrat në fshatin malor të Therepelit në rrethin Skrapar. Në moshën 6 vjeçare, Brikena u diagnostikua me mëlçitë të zmadhuar dhe hipertension. Me kalimin e kohës, gjendja e saj shëndetësore është përkeqësuar dhe sistemi i kujdesit shëndetësor në Shqipëri nuk ka mundur të ofrojë trajtimin e nevojshëm për të. Mjekët që kanë monitoruar dhe trajtuar Brikenën kanë konfirmuar se ndërhyrjet mjekësore të domosdoshme nuk janë të disponueshme brenda vendit. Pato, prognoza është rëndë. Familja e saj është drejtuar për ndihmë jashtë Shqipërisë dhe ka gjetur shpresë në një spital në Turqi. Mjeku ka përcaktuar se Brikena ka nevojë për dy ndërhyrje madhore. Për këto ndërhyrje duhen 80.000 euro, ndërkohë që u mblodhën mbi 100.000 euro. Pas kësaj iniciative, Miriza ja doli të mbledh shumën e duhur për operacionet e Brikenës. Ndërkohë, Miriza i është akuzuar dhe dënuar si pjesë e një grupi shqiptarësh të cilët ekzekutuan një rival të tyre në fushën e prodhimit dhe shitjes së narkotikëve. Viktima ishte kurd, ish snajperist, dhe u ekzekutua në Angli në shtator 2019. Me njëherë pas vrasjes, Miriza u largua nga Anglia duke u fshehur në Belgjik, por më pas u kap dhe u ekstradua në Angli.